Sepse na që ngatrua. Kemi arritur 2K subscribers në kaq pak kohë. Po supportin tuaj nuk mund t'ja dinim dhe shumë e cënuar se kemi bërë 2K subscribers kaq shumë shpejt. Nuk e besova as për vete kur e pash, por ja që ishte e vërtet. Do shkojmë së bashku shumë se ky është vetëm fillimi. Të shkojmë së bashku deri në së disa, 10K, edhe më shumë. Edhe nuk e di, faleminderit shumë nga ju për supportin dhe për gjithçka, edhe për subscribers. Po, nëse që të thush. Të mbojnë të subscribers. Edhe po pres që të shkojmë 10K subscribers. Faleminderit shumë të gjithëve.